Të ndërruar shikues, për të folur tani për aktualitet, për kriminalitetin dhe konferencën ndërkombëtare të dytë të mbajtur Familja, Shoqëria dhe Vlerat Universale, të ftuar në studio kemi zonjën Elta Milori, ekspertë ligjore, juriste. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, Sonja Milori. Faleminderit. Faleminderit ju, është kënaqësi t'ju kemi. Së pari, sikurse kemi dhënë edhe në lajme, kemi njoftuar pak më parë. Kemi pasur mjaft të zhvillime sa i përket kronikës së zezë, kriminalitetit, aktualitetit, mjaft të përhapur në Shqipëri. Ka mjaft grupe kriminale, ka mjaft vepra penale pa autor, të pazbuluara. Për shembull, vetëm dje është vrarë një biznesmen në lokalin e tij në Shëngjin, Ardian Nikulaj, i cili kandidonte edhe për një parti në Këshillat Bashkiak. Po ashtu, para dy ditësh është vrarë një 20 vjeçar nga dy shokët e tij, të dyshuar dy shokët e tij, 18 vjeçar. Mëtej, një sasi eksplozivi është vendosur para disa ditësh tek në shtëpinë e 65 vjeçarit Duka, i cili është babai Elis dhe Leonard Duka, të cilët janë të, në një lloj armiqësie me domethënë të kërkuarin e drejtësisë Ervis Martinaj. Nga ana tjetër, para disa ditësh ose para një jave, Kunati ka vrarë me armë nusën e vllajt, kemi ngjarjen e Don Boskos, kemi ngjarjen edhe Top Channel, sulmin me Kalashnikov, kemi dhe ngjarjen ku Dan Hutra ka vrarë tre gra dhe ka plagosur tre të tjera. Pra të gjitha këto ngjarje kriminale, edhe të tjera, që ndoshta nuk mund t'i kemi përmendur të gjitha, tregojnë që kemi një kriminalitet në rritje. Cilat janë disa nga arsyet, disa nga shkaqet? Së pari, vendi jonë është i vend ballkanik. Ka kaluar një tranzicion, sepse këto ndryshimet politike nga një sistem në një sistem tjetër, tranzicioni politik që ndodhi në Shqipëri, sigurisht që ishte një tranzicion i transformimeve dhe të marrëdhënieve shoqërore në të gjitha kuptimet. Ky tranzicion i egër prodhoi edhe kriminalitet. Pse e them këtë? Sepse ne jemi të gjithë dëshmitar të ngjarjeve të 97-s, që u hapën depot e armëve, u armatos gjithë popullata, pati probleme të papunësis, pati probleme të trafikimeve, pati probleme të dhunës e egër, që u shtruan, do me thënë, të gjitha raportet. Ajo që është shumë e rëndësishme për të theksuar, është që veçoria dalluse e kryerjes së krimeve është në mënyrë tepër të dhunshme me armë zjarri. Përdorimi e armëve të zjarrit, qoftë edhe për vrasje ordinere, tregon që kemi të bëjmë një armatosje të gjerë të popullatës dhe një krim në rritje. Pra, të gjitha ato që juve sapo përmendët janë kryer të gjitha me armë zjarri, duke filluar që nga ato vrasje që kanë të bëjnë me krimin organizuar deri tek vrasja dhe dhuna në familje, që edhe ajo ka percipituar me përdorimin e armës së zjarrit. Kjo tregon një kriminalitet tepër brutal, tepër të egër. Ajo që dua të theksoj është që kriminaliteti nuk prodhohet vetëm nga krimi organizuar në nivele të larta, si që kemi për trafikimet, por veçoria dalluse e viteve të fundit, të raport me vitet e më përparshme, është edhe përdorimi i vrasjeve me pagesë. Janë shtuar shumë vrasjet me pagesë, dhe e them këtë sepse kjo ka lidhje me papunësinë. Njerëzit po e shikojnë si punë kryerjen e një vrasje. Pra, rritja, shtimi i varfërisë, i papunësisë, ka bërë dhe atë që dhe kontingjenti i njerëzve të cilët duan që të involvohen në botën e krimit, futen si të punësuar për të kryer këto vrasje. Një gjë shumë e rëndësishme për të theksuar është edhe fakti që kemi një kriminalitet në rritje pasi edhe vendimet gjyqësore që jepen për kriminalë të cilët janë me rrezikshmëri të lartë, janë jo deri në burgim të përjetshëm, ose me masa dënimi të ulta, pra kemi një shtim të krimit të kriminalëve përsëritës. Pra burgjet tona janë të mbushur me kontingjente të cilat, pasi kanë bërë një krim të rënd, përsëri shkojnë në dalin dhe futen përsëri aty. Pra ka shumë faktor, ka shumë element të cilët bëjnë që jo vetëm papunësia, si që thash, që ka rritur kontingentin e vrasve me pages, por dhe dënimet të cilat jepen nga gjykatat tona për
kriminel të cilët duhet të dënohen me dënime maksimale, ato dënohen le dhe përsëri hyn dhe dalin dhe organizohen dhe dalin dhe atje në burg dhe mirë organizohen ata me njëri tjetrin edhe bëjnë, edhe krijojnë ato situata. Pra, forcimi i ligjit nuk ka të bëjë thjesht me ndryshimin e sankcioneve deri në ekstrem, por fakti që dje gjykata tona dhanë dënime maksimale, është një sinjal shumë i mirë, është një sinjal shumë pozitiv që reforma në drejtësi, përsa i përket dhe reformimit të legjislacionit penal, po jep frytet e veta, megjithëse kemi kaluar këtë fazë shumë të vështirë dhe të gjatë tranzicioni dhe përsa i përket kësaj situate që sapo juve. Zonja Milori, a janë disa prej arsyeve fakti që popullsia u armatos në vitin 97 janë ende ato armë apo ka armë të tjera? Sepse ju përmendët pak edhe faktin që ndoshta kjo mund tjetë një ndër arsyet përse kryen me armë zjarë një pjesë të tyre. Shiko, problemi nuk qëndron thjesht tek 97. 97 ishte si thuash fillimi, sepse aty njerëzit pati 10 vjetë, do me thënë, që nga 90-a ishin 7 vjetë të një transformimi që njerëzit nuk dinin ku ishin. U transformuan marrëdhënjet shoqërore, papunësia, u rrit në masë, njerëzit ishin të çorientuar dhe futja e shumë elementëve, jo piramidat, jo marrëdhënjet, jo, si thuash, edhe emigracioni i njerëzve si jashtë si brenda që pati dhe ajo dy anët e veta të medaljes, bëri që bumi i 97-s të fillonte të kishte indicien e fillimit të organizimit të bandave kriminale brenda Shqipërisë. Ishte fillimi dhe aty pastaj filluan edhe nivellet e tjera, derisa kemi arritur në një nivel të sofistikuar të krimit organizuar, por fakti që dje gjykata tona reaguan ashpër dhe jo pak njerëz të krimit janë vënë dhe të botës krimit janë vënë përpara drejtësisë, tregon që reforma në drejtësi ka dhënë, po jep ka filluar të japi fryte shumë pozitive. Edhe sepse për faktin që ndoshta këta persona të dyshuar për këto vepra penale mjaft të rënda kur dalin, nëse kryen vetëm një vit, kemi vënë re, pastaj sikurse ju përmendët që ata kryen vepra edhe më të rënda penale. Këtë e përmenda që ishte, po, këtë e përmenda që shkojnë përpara si rasti i fundit i këtij Dan Hutës, që doli dhe vrau 3 gra e 3 plagosi, dhe kjo është ndërthurur edhe me krimin brenda familjes. Pra ishte një kriminal i cili doli nga burgu, nga gjykatat, bëri vrasje dhe u rifut prapë. Bëri vrasje dhe bëri një, do me thënë, një periud të shkurtër dënimi brënda. Po, edhe u fut dhe u fut prapë. Do me thënë, një vitet sa? Do me thënë, kjo ka të bëj me nivelin e goditjes e krimit në përmjet drejtësis. Por, spaku dje, gjykata tona, gjykata spaku ka të bëj me tjetër me korupcionin, edhe aji prodhon kriminalitet dhe korupcionin, është një nga elementët e rritjes kriminalitetit, por kjo tregon dhe jep sinjale tepër pozitive. Pra, ju jeni në të njëjtën linjë mendimi me zotin Muçi, i cili po ashtu prokuror në krime të rënda, dhe ai tha që ne kemi një kriminalitet në këtë studio, kemi kriminalitet mjaft të ashpër dhe ju përmendi që është brutal. A kemi ne krim të organizuar, kemi grupe kriminale ku janë ende të pazbuluar drejtuesit e tyre? Tani kjo lloj pyetje, domethënë nuk mund të jap përgjigje eksakt pasi për këtë pyetje. Ma të shiu vrej, domethënë ju jeni. Këto janë gjëra të cilat janë në gjatë hetimit dhe unë nuk jam kompetente për të dhënë një përgjigje të saktë për këtë. Por duke qenë jurist dhe duke qenë pak a shumë të futur dhe të involvuar në këtë botën e konflikteve të ndryshme, mendoj se krimi organizuar vërtet është shumë i sofistikuar në të gjitha nivellet, edhe është sofistikuar, do më thënë, nga dekada në dekadë, po arrin hapa të mdhaja, hapa me një zhvillim të madhë, por për balë tyre po vendosen barierat të forta ligjore, si në forcimin e legislacionit penal. Është shpërsuar në fakt kodi penal. Politika penale po merr një zhvillim tepër të fortë për sa i përket vendosjes dispozitave të parandalimit me masa ekstreme dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që edhe gjykatat tona tani po veprojnë shumë fort ndaj krimit të organizuar. Por përveç krimit të organizuar kemi edhe krimin ordinar, krimin e rrugës,
që dhe ai për fat të keq dhe ai ushtrohet në mënyrë brutale me armë zjarri, domethënë armë zjarri. Në ambiente publike ku mund të vriten edhe persona. Mund të vriten edhe gra, mund të vriten edhe pleq, mund të vriten edhe njerëz të pafajshëm. Pra, kjo gjë, domethënë, është për të diskutuar dhe është problematike. Thjesht parandalimi dhe çarmatimi i popullsisë nga këto armë. Duhet bëhet një politikë që armatimi të jetë në fokus, çarmatimi të jetë i popullatës, të jetë në fokus të politikës penale që po merr një zhvillim të dukshëm. Ose mund të kontrollohet për shembull nga institucionet ligjzbatuese, nga policia e shtetit, a është mundur që të zbulohen të gjitha këto armë që mund t'i mbajë dikush fshehtas, po themi? Paka shumë mund të kenë, nuk e di, por mund të kenë statistika të popullsisë. Paka shumë policia ka edhe database, ka edhe strukturat e veta, me thënë në përmjet funksionimit të strukturave të saj, mund të bëhet. Persona ndoshta me precedent penal, ose që dyshohet që mund të kenë. Kanë politikën e vetë dhe funksionimin e vetë dhe strukturat e veta që mund të bëjnë kontrollimin edhe paka shumë, jo, nuk mund të themi që mund të arrijmë rezultate të për të larta, por një farë përmirësimi mund të bëhet në qoftë se mund të fokusohet në këtë e qartë, sa i përket, flasim edhe për trafikimin e qenieve njerëzore ose të lëndëve narkotike, a janë ndër krimet më të përhapura? Përmendëm për shembull që ka dhe vrasjes me pagesë. Kjo është arsye përse disa nga ngjarjet më të bujshme nuk janë zbuluar së fundi. Kohët e fundit është marrë efeksova që po përdoret si punë tash ajo. Domethënë, punsohet në krim, krimi po i punson që të bëjnë këtë gjë. Por për trafikimin e qenieve njerëzore, unë them se ka qenë ato fillimet e para si problematik të tranzicionit shqiptar, trafikimi i qenieve njerëzore, prostitucioni, edhe trafikimi i narkotikve që fillojnë ato dekadën e parë. Sa i përhapur është trafikimi i narkotikve, për shembull, apo është frenuar si dukuri? Nuk mund të them dot dhe nuk mund të përgjigjem eksakt, por që kemi informacion. Them se ka kaluar në si thua, në nivelin që po mbahet në kontroll, pavarësisht goditjes që mund t'i bëhet nga momenti në moment, po them se po mbahet në kontroll si për mendimin tim, si por ndoshta më e vështirë është për të parandaluar dhuna ekstreme ose kriminaliteti që ne përmendëm në hyrje të kësaj interviste. Pra është më e vështirë sepse ndoshta a jemi ne një shoqëri e dhunshme në thelb. Domethënë kemi rënje të trashëguara pak më herët, ndoshta që në qelizën e saj. Nuk mund të themi se ne shqiptarët jemi shoqëri e dhunshme. Ne na ka bërë pse kemi një krim brutal atë. Ne na kanë bërë faktorët e ndryshëm politik, ndryshimet, si që e thash, politike, që percipituan edhe në ndryshimet dhe transformimin e marrëdhënieve shoqërore, marrëdhënieve kudo, marrëdhënieve njerëzore ndryshuan, marrëdhënieve familjare ndryshuan, u rrit papunësia, u rrit pakënaqësia, u krijuan shtresa të reja shoqërore, deri dje ishin barabarë, pastaj pati shtresëzime, inatet, problematikat, u futën shumë probleme me hyrjen në tranzicion të Shqipërisë. Pra u krijuan problemet sociale. Problemet sociale, të gjitha këto transformime që ndodhen, percipituan pastaj edhe në atë që thuhet dhunë, po ne në thelb nuk jemi të dhunshëm. Janë faktorët ekonomik që na janë diktuar, apo faktorët shoqëror, apo faktorët sociale dhe psikologjik që neve na kanë bërë që të futemi dhe shumë njerëz futen në atë rrugë, pikërisht sepse janë këto faktorë që ja u diktojnë futjen drejt kësaj rruge. Po në thelb ne shqiptarët nuk jemi shoqëri e dhunshme. Pra nuk jemi ne vetë, por ndoshta na kanë bërë kushtet, thonë. Kushtet dhe faktorët kanë bërë që të te populli thot fukar, edhe presioni mund ta bëj diku të sillet thot fukarallëk maskarallëk, nuk ka dal kot si shprehje. Ka aspektin ekonomik. Ka patur niveli i varfërisë, niveli i papunësisë, të gjitha këto prodhojnë këtë lloj produkti. Kështu që them se nuk jemi të dhunshëm. Pra nuk jemi ne, por janë faktorët që na kanë transformuar të tillë. Ose si mund të shprehemi ndryshe, edhe dikush që mund të jetë i mençur i urt në momente presioni mund të ndihet, si thuaç, mund të ndihet në presion për të kryer diçka të
jo logjike, diçka. Aty pastaj janë problemet psikosociale që ne do t'i analizojmë pak sepse do të flasim për konferencën e dytë ndërkombëtare të organizuar në Shqipëri, të titulluar Familja, Shoqëria dhe Vlerat Universale, ku ju keni marrë pjesë në të, për të promovuar paqen, vlerat sociale, vlerat e mira. Atë si thua atë antitezën e krimit të dhunës. Atëherë, çfarë mund të themi në lidhje me këtë konferencë? Kush e organizoi? Cili ishte objektivi, qëllimi i saj? Kush mori pjesë? Kjo konferencë është organizuar nga Federata për Paqe Botërore dhe nga Akademia, nga Komisioni i Akademikëve të kësaj federate. Konferenca u mbajt nga pati një panel shumë të rëndë, me ekspertë nga më të mirët e psikologjisë, të fushës e jurisprudencës, të fushës sociale, pati të ftuar lektor nga vende të Ballkanit, se kryesisht... Pra kanë qënë nga disa shtete pjesëmarrëse. Po nga disa shtete pjesëmarrëse, kryesisht nga Ballkani, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut. Dhe në fokus të konferencës ishte evoluimi i familjes Ballkanit, cilat ishin, me që ne gjithë vëndet e Balkanit janë një transformim, po thuaj se të njëjtë. Cila është struktura e familjes balkanike? A ka ndikuar tranzicioni në gjëbërjen e familjes Balkanit? Si kanë evoluar mardhënjet? A është ruajtur tradita, vazhdimësia traditës? Pra, thelbi i konferences ishte që të gjitha familjet balkanike, në raport me familjet e Evropës perëndimore, në thelb të tyre nuk kanë humbur traditën, nuk kanë humbur vazhdimësinë e saj, kanë ruajtur respektin midis prindërve, midis brezave, pra ruajtja e strukturës të familjes balkanike ka qenë thelbi dhe forcimi i kësaj familje ka qenë thelbi i kësaj konference. Sigurisht janë u promovuan edhe element të periudhës së tranzicionit, të cilat kanë bërë që kjo familje vërtet lëkundet për të ruaj themelin e saj të fortë. Disa vite më parë, një ndër temat e provimit në magistratur, në fakt të zhvillimit të një eseje, ka qenë Familja, Qeliza Bazë e Shoqërisë. Dhe secili nga pjesëmarrësit konkurrentët në të do duhet ta zhvillonin. Nëse flasim për familjen, këtë qeliz bazë të shoqërisë për mirëritjen e individëve ose edukimin e tyre në një mjedis ku ka si objektiv kryesor paqen, dashurinë, harmoninë, po dhe edukimin. Çfarë mund të themi? Apo realizohet siç duhet misioni i familjes sot? A është familja sot një oazë paqe apo prodhon individ që pastaj ka dhe nga këto devijime që themi ne, sikur se folëm në hyrje të kësaj interviste? Në fakt, familja është baza edhe qeliza e krijimit të një individi. Në një familje të shëndosh, gjithmonë një familje shëndosh prodhon gjithmonë një individ të shëndosh. Familja sot po shkon drejt një regresi, si të themi realisht të plasim të vërtetën, dhe ka ndikuar këtu shumë faktorët ekonomikë, faktorët sociale, emigracioni ka ndikuar shumë, dhe kjo ka bërë që familja të lëkundet. Divorcet janë shtuar shumë, sepse ka qënë edhe, ishte edhe një temë e trajtuar në konferencë për divorcin. Pra kemi shtim të numrit të rasteve të divorcit. Kemi një shtim të numrit rasteve të divorceve. Kemi, sepse divorcet prodhojnë vërtet, kanë atë elementin që më mirë të kemi një individ të shëndosh, se sa të kemi një familje të kalbur. Por, nga ana tjetër, ka dhe efektet negative, dhe sepse atë fëmijë që rriten pa prindër, dhe ata fëmijë nesër mund t'jene kontingenti asaj që neve psa po thamë në pjesën e parë. Pra, duke qënë se kemi të bëjmë me një lëkundje të tillë të familjes, del si parsore dhe del si një detyre madhe të gjithë shoqërisë, intelektualve kryesisht, edhe e shoqatave jo qeveritare, shoqërisë civile, që të ngrëri me zë të lartë forcimin e familjes si guri themelit të dhe si të thuash si baza e funksionimit të një shteti. Të shtetit, të shoqërisë, të gjithëve. Unë theksoj që kemi familje që sa po krijohen ndahen. Do me thënë, nuk e mendojnë mirë që të lidhësh një martesë, të krijosh një familje, duhet kalosh në për disa etapa, duhet i konsumosh mirë ato, dhe pastaj ta mendosh mirë krijimin e familjes. Kryen lidhjen, bëjnë dhe fëmijën dhe divorcohen. Kalojnë disa vite dhe kanë mos përputhje karakteri, po nëse ishte mos përputhje, ishte për disa vite... Pra,
Pra, si më përputën? Mos pjekja mirë, e mendimit për të krijuar një familje të shëndosh, prodhon edhe këto element që, edhe këto faktor që unë sa për i përmanda. Mi që rritën pa një imprint, ose më pikërisht, kjo është e keqja që çdo gjë percipiton tek fëmia i cili mba në kurrizin e ti gjithë pasojat e dy prindërve të papërgjegjshëm që lidhin një familje që e ndajnë pastaj, që e prishin dhe shkatrojnë më pas. Sa po e kryen detyrën e saj shoqëria civile, a luan një rol, ju sa po përmendët, po a mund të bëjmë më tepër që të forcojë këtë institut familjen? Instituti familjes duhet të forcohet nga gjithë shoqëria. Po ashtu dhe nga shtetja. Shoqëria civile është një faktor i rëndësishëm e cila duhet të ngrërë zërin forcë deri tash ka qenë një zë i mekur për mendimin tim, inexistent. Ose mund të them ka qenë derivat, nuk ka bërë atë që duhet. Po dhe organizatat jo qeveritare janë sulur dikur më përpara drejt fondeve më shumë se sa tek synimi me përjashtim të disa prej tyre shumica nuk e kanë kryer rolin aty. Dhe këto duhet të ngrënë, por ajo që është kryesorja është shteti, duhet të lozi një rol, ka luajtur rol të rëndësishëm, sepse me bazën, me legjislacionin, me strukturat, me institucionet ka bërë punën e vetë, por i del si detyrë parësore dhe shtetit që të forcoj, të akoma më tepër në përmjet ligjit dhe në përmjet forcimit të strukturave të ti elementin e familjes. Pra, ta angazhoj edhe më tepër në punës, punonjë social, psikolog, social, që ju qëndëm pra... Psikolog, sociolog, po. Psikologët janë shtuar, në fakt, në përshkolla, ka shumë psikolog, por cilësi e tyre duhet të jetë më e lartë, sepse e shikojnë si punë, jo si mision. Psikologu në radhë të parë duhet ta shikojë profesionin e tij ashtu si ne juristët që shikojmë si mision, dhe psikologu duhet ta shikojë punën e tij si një mision në një shoqëri që ka problematika. Se çdo lloj profesioni që është, do duhet bërë me përkushtim, me përkushtim. Domethënë, duhet të shikohet jo thjesht si timbrues, por të shikohet edhe si mision për të bërë diçka të mirë për shoqërinë. E qartë. A është e mundur që në këtë shoqëri ku zuna sot, po themi që është e vështirë të ndalet, a është e mundur që ne si individ të sillemi në harmoni dhe paqe me njëri tjetrin dhe të mund të mposhtim këtë element të dhunshëm që ne hasim çdo ditë në jetën që na rrethon? Sigurisht, se çdo njeri ka energjitë e veta pozitive. Çfarë mund të bëjmë ne? Çfarë mund të bëjmë si cilë për ne? Ne me njëri tjetrin duhet të jemi më pozitiv. Sepse po shikojmë një negativitet se cili buron energji negative ndaj njëri tjetrit. Kjo energjia që transformohet pastaj edhe në sjellje jo të mira na bën shumë keq. Ne duhet të shikojmë me pozitivitet çdo gjë, të transformojmë tek njerëzit energjinë pozitive, të shikojmë të marrim çdo gjë me pozitivitet, ta trajtojmë çdo gjë nga ana e mirë e saj dhe të krijojmë me njëri tjetrin raporte sa më të mira. Kjo, them unë, mendoj unë që do të bëj atë që dhe shoqëria të jetë edhe më e mirë dhe më në paqe, edhe të kemi edhe një, pse jo, dhe një harmoni njerëzore në të gjithë në vendin ku ne jetojmë edhe japim kontributet tona. A ka qenë shpesh familja një vend, për shembull, ku dhuna ka qenë mund ta disa prej familjeve, për mendimin e të gjitha, ku dhuna mund të ketë qenë një mënyrë komunikimi dhe kjo ka prodhuar dhe individ të dhunshëm. E përmendëm edhe pak më parë. Problemi që ndron tek a prodhon dhuna dhun, dhuna që kemi përjetuar në fëmijëri për shemb. Sigurisht, fëmijëria është shumë e rëndësishme. Baza e formimit të një individi është mënyra se si e ka kaluar ai fëmijërinë. Unë kam lexuar që janë hedhur shumë strategji për të diskutuar për të patur fëmijë në përshkolla. Jo, strategjia bazë duhet të jetë forcimi i familjes, eliminimi i dhunës. Më mirë një divorc dhe një fëmijë pa probleme, një individ pa probleme, pavarësisht plagëve që jep divorci, sesa një familje ku percipitohet në çdo moment dhunë, sepse dhuna prodhon njerëz të dhunshëm dhe njerëzit e dhunshëm prodhon kriminalitet. Qartë, prodhojnë dhe shoqëri të dhunshme. Shoqëri të dhunshme dhe kriminalitet, nesër janë kontingjent kriminal. Po. E qartë. Atëherë, në këtë konferencë, mjaft e rëndësishme që u morët pjesë për forcimin e vlerave universale, vlerave paqësore, po ashtu dhe ato të familjes, mori pjesë dhe ish presidenti i Kosovës në Mosgaboj. Çfarë më thoni më tepër për pjesëmarrjen, ka qenë nga disa shtete të ndryshme?
Pjesëmarrja ishte interesante, sepse pjesëmarrja ishte nga personalitete nga Ballkani dhe ishte nga përfaqësuesja e Serbisë, përfaqësuesja e Maqedonisë Veriut, përfaqësues të Kosovës. Dhe një pyetje që u bë aty nga profesor Kabo ishte ata fëmijë të cilët kanë dalë si pasojë përdhunimit gjatë luftës që u bë profesoreshës serbe. Çfar mund të thoni për këtë lloj produkti? Dhe aty ishë presidenti Kosovës Fatmir Sejdiu dha një përgjigje shumë të mençur. Tha që ne shqiptarët jemi human, ne shqiptarët do t'i trajtojmë njësoj edhe fëmijët që kanë dalë nga përdhunimi i luftës, edhe fëmijët që kanë dalë nga një familje shëndosh, ne do të tregojmë vlerat tona më të vyera, vlerat tona më të çmuara si komb, tepër human, edhe si komb me vlerat të jashtëzakonshme. Pra, përgjigja e tij ishte një përgjigje sa diplomatike, sa e mençur, por njëkohësisht promovoi dhe vlerat e kombit shqiptar, i cili gjithmonë është paqëdashës. Jo paqëdashës dhe qëndron gjithmonë mbi del gjithmonë mbi çdo gjë të keqe që kalon, ai triumfon. Pavarësisht që mund të kenë kaluar periudha luftës për shembull, që mund të jenë kryer krime lufte nga të dyja, ndoshta nga të dyja shtetet, nga Serbia ndoshta, por edhe ashtu edhe nga UÇK, në kuptim që mund të jenë kryer nga të dyja, se tashmë po gjykohen, por gjithsesi do duhet analizuar dhe duhet parë me gjakësotësi dhe institucionet do kryen detyrën e tyre, por nga ana tjetër është bukur që ju i keni thyer këto bariera. Nuk e keni parë në aspektin nacionalist, por aty kanë ardhur edhe profesues nga Serbia, edhe profesues nga Kosova, edhe nga Shqipëria po ashtu. Nga gjithë Ballkani. Nga gjithë Ballkani. Pra, është pozitive që keni ju keni përthirrje këtyre vlerave universale pozitive. Pozitive, vlerave të kombit shqiptar. Atëherë, kjo është zhvilluar për një ditë si konferencë? Për një ditë. Një ditë është do të mbahet një është konferenca e dytë në fakt. Do të mbahet një konferencë e tretë, e cila edhe ajo do të ketë një tematikë shumë interesante. Atëherë, ju falenderojmë zonja Milori, ka qenë kënaqësi të analizonim këtë intervistë mjaft interesante mbi kriminalitetin dhunën, por pse jo dhe vlerat universale, pozitive, sociale. Ju falenderojmë dhe ju urojmë suksese në punën tuaj. Faleminderit. Faleminderit.